Fotografët në promovim të biodiversitetit në tokat shqiptare. Kështu ja kemi lënë titullin bisedës që do ta zhvillojmë sot në këtë magazin televizive. Dhe arsyeja është për të folur për punën që po bëjnë shumë fotograf, por dy kemi ftuar në studio për të fotografuar kështu, dokumentuar dhe promovuar kafshë bimë të ndryshme që mund t'i gjejmë në Kosovë, në Shqipëri kryesisht, por gjithsesi ata kanë fotografuar edhe jashtë këtyre kufive. Punë e jashtëzakonshme është cilësuar, kanë marrë pëlqime të shumta në rrjetet sociale dhe lëvdata edhe nga personat e pushtetit, por sa i përkrahin duke ditur se çfarë punë bëjnë. Puna atyre mund të konsiderohet nga shumë njerëz që e din se çfarë po bëjnë edhe si çështje e rëndësisë së lartë kombëtare për t'i dokumentuar kafshët që jetojnë në trojet tona e që ende nuk janë zhdukur nga aktiviteti i njeriu, sikurse e dim që shumë kafshë janë zhdukur tashmë, apo janë në prag të shfarosjes totale. Sidoqoftë, bisedën do të kemë mundësi ta zhvilloj me Arjan Mavriqin dhe Liridon Shalën, të dy fotograf të jetës e egër në Kosovë, Shqipëri e Gjetiu. Mirëserdhët. Mirëserdhët, faleminderit. Për të fotografuar diçka për tezë zakonshme kryesisht i themi ta fotografojmë vetën, ndonjë objekt që kemi aty pranë, ndonjë portret apo panoramë. Kjo vërtet për konceptin e shumicës së njerëzve kur flasim për fotografinë është e jashtëzakonshme, përtej të zakonshmës. Për ju si është? E zakonshme apo përtej të zakonshme është për kështu? Në fakt nuk është fotografia apo lloji zhondri fotografisë që e bëjmë ne është wildlife fotografi apo fotografi e botës së egër është. Nuk është edhe bashkë zakonshme sepse është zhondri më i shtirë që realizohet i fotografisë për shumë arsye. Për arsye se fillimisht duhet kesh pajisje që kushtojnë koqa shtrejt edhe nuk është se e kemi ne në Kosovat komoditet i kemi të pajisje gjithë. Paja që ka shumë rëndësi dhe që ka është domosdoshmëri është vullneti apo dëshira e madhë që kemi ndaj biodiversitetin, ndaj faunës në përgjithësi. Nëse të mungon ky vullnet, kjo dashuri ndaj faunës, atëherë nuk arrin dot të jesh prej llojit të këtyre fotografëve. Nuk është njëjtë sikur me fotografu një njeri, sikur të fotografosh një pejsazh, një objekt. Nuk është njëjta sikur me fotografu një kafsh, sepse ato nuk është se mirë kuptohen me njerëzit. E aq më pak në Kosovë, që tani ju dini se liria e përgjithësi e faunës është e kufizuar. Nuk e kemi atë komoditet një të shkohemi afër tyre dhe t'i fotografoj më ashtu si që duam ne, por duhet të kalu një kohë gjatë për shkrip një fotografi të mirë, të kualitative, si dhe për t'i ndjek, për t'i fotografu ata pjestar faunës që njerës nuk i kam po ma heret, sepse nuk e konsideroj diçka shumë e rëndësishme ose e madhe nëse fotografon diçka që njerës t'i shojnë gjithë ditë, që në arrëthojnë disa loje të shpendve dhe të kafshëve, për shembull qendë, macat ato i kemi, po ne që ka intereson njerëzve është në përgjithësi bota shtazore, bota e egur, dhe prandaj për këte themi që është pak ma përtejt zakonshmës, po themë. Dhe juve ju merë shumë ko dhe ju shpenzon edhe energji dhe resurse, apo jo, si është jesh fotograf në zbulim të natyres, nëse mund të avërdorim edhe këtë termë për të përshkru punën që ju bëne. Është që sa dhe Arjoni është shumë shtirë, sidomos për kushtet që na i kemi. E para duhet me dojnë teren, disa terene i kena ma ofë, po disa kemi shumë larkë. Kemi shku edhe në Shqipëri gati, e kemi përfshi komplet teritorin. Në mund të rëjë qiptare gati i kemi përfshi me gjitha. Na merë edhe ko edhe shpenzime shumë, edhe të e pasë pashtu që nuk kena mështetje, është shumë shtirë për neve. Sfida profesioni ju i ka shumë, sidomos ju që merën me këtë lëmi, sikur se u të regun disa prej tyre, por me gjitha të, si adilni ju, ose pse merëni me këtë punë? Lëre me njanë qefin tuaj për ta bërë këtë punë. Pse keni dëshirë t'i fotografoni nëse ju nuk arrini të fitoni prej kësaj pune? Por i theksoj është dëshira shumë e madhe për t'i rujt pjestar të faunës, për të punu që t'a ruajmë këtë ambient biodiversitetit t'a merat formën cilin duhet me pasë që për fakt keq nuk e ka. Dhe më thonë, ju dini se kemi një prishje enorme në përgjësi të natyres
lumenve shkatrimit, lumenve shkatrimit të pyjeve dhe kjo. Ne kemi informata dhe dim që nëse vazhdohet kështu, atëherë ne nuk kemi faun, nuk kemi në përgjithësi ornitë faun. Po, prandaj edhe e bojmë me zemër, me knatësi për të arrujt faunën, dhe më thonë e kemi gjithë këtë metodë në përmjet fotografisë, kur njëjtë e shojnë të bukurën në përmjet fotografisë, atëherë dhe atatë në bashkanëgjitën, nëse jo me fotoaparate, me dëshiren e tyre, me përkrahjen morale, në këtë rast jo, me ftesën tuaj që e jep një kontribut jashtëzakonshëm, duke gjetë këto forma, po mbi të gjitha po them, domethënë kemi vullnetin për ta ruajtur këtë vend, për t'i ruajtur kjo pjesëtar të faunës duke ditë rëndësinë që kanë ata në planet, sepse Zoti ka kriju për shumë arsye dhe ne duhet t'i vlerësojmë ato, se nuk ka mundësi jeta pa këto qenje tjera, domethënë prandaj edhe kemi postit domosdoshme që ne t'i ruajmë duke i fotografu, duke punu që ato të ndihen sigurta, të kenë lirit lëvizjes, po po them, si cilin formën që aje mundet. Për shembull, në këtë rast ne kemi gjetë mënyrën e të fotografurit, dhe se nuk është e letë, naturisht ka sfida, nuk është që gjithë shkanë këtë botë, do mësë dëshmërisht e ka një sfit, në dikun sfitat jenë pak ma të ronda, pak ma të mojës në këtë rast fotografisë, po po them, ne nuk e kemi ndërmend ndalimi sepse është diçka që na buren prej shpirtit për me rujt faunën dhe kështu duke i gjithë të forma legale gjithmonë bashkë me Liridonin sepse në grupë ku jemi ne kemi njerës të profilive të ndryshme, kemi doktor, kemi farmacist, kemi gazetar, që janë tjetë biolog, ekonomist, somerënsi, dhe më thonë gjithë këta profilit të ndryshme, jemi fut në atë grupë duke ditë rëndësin e rujtjes ambientin përgjësi, aq më pak rëzikun që tash edimit kërohjes globalin përgjësi. Pra, ne mendojmë se... Ju e vreni, i vreni këto efekte? Po, ja përhap një shembol shumë thjeshtë. Në Kamenis, frej venit ku jetoj unë, ditë më pare diskutuam për shembol lumi. Lumi unë ka qenë kretë ndryshë për esoj që është tash. Unë e mboj men, Lorik, për shembol lumi në Kamenicës, aty ku jem rritë ne, aty kemi kalu një pi, jemi la, u konë shumë uj pastërt, uj këthjellër, ndërkohë tash është i të mërë shumë, nuk e ka atë gjyrin që ka posë dikur kur, unë nuk e mbaj men njëherë pas lutës që kem po lumin në atë formë që ishte. Mandej pyjet, janë shkatruara, nuk e di deri ku e do të arrinë atë kufirin. Mandej pjestartë faunis ka posë shumë, tash nuk ka, në më thonë i kanë vra, i kanë ekzekutu barbaresht natën dhe ditën, të më thonë ne tash po mundohme me këtë njërë duke a pasqyru të bukërën në primjet fotografisë, pra kur t'i kush e shen një drenush, një zëk, qardo lojë, ta din t'a vlerësoj, aq me pak me kualitetin që i sjellim një, pra një kualitet krejt tri, me të sopajisje shumë shtrejta, që me i po njerës për ofërmi se si dukën këta pjestarë të faunës, në më thonë me i fillu me i dorës, se shumë prej tyri i kanë logarit kur gjohesh. Thjesht, në kanë thonë qako lidhja është pse vritet një kaprol, një dhije eger, apo një reqebol, apo qako lidhje ka këtu, që kanë ahen neve në punë, kjo ka qenë gjithmonë e arsyja e palidhje, njerëzve cilët nuk e kanë ditë rëndësin, po tash është një situatë këj tjetër. Njerëz kanë fillu definitivë vetisohen, unë menoj që një rol të rëndësishëm e kemi lujt edhe ne, grupa Wildlife Photographers, duke pasqyru këto, duke pasqyru edhe rastet shumë të vrashta që i kanë vra, që i kanë ekzekutu, mandej i kanë marë, i kanë robru, ju e dini, kemi qenë në studiot e ju, shqiponjat, i kemi marë, i kemi liru, dhe më thonë, në përmjet këtyne mundësive, njerëzve, t'i japim atë besimi se ne duhet punojmë shumë për këtë vend. Gjithësësi, por gjitha bëjë bëni me investimet tuajat, apo jo, Liridon? Si arrini, sepse vetëm të shkosh nga një vend në një vend tjetër, ka kosto. Shpenzosh ditën diku, prap ka kosto. Edhe aparatet tuaja, me siguri, kanë kosto. Edhe të mirë bajtjes. Kështu që, si po ja dilni ju? Absolut, unë jam farmacist, po ato mjetet e mija i kursej edhe i orientoj tek fotografia. Ariani, për shumë, vetëm fotograf, kjo ka pak ma shtirë se nga tjertë. Po mundohemi këtë kursimet me i dërgu këtu, vetëm me pasqyru të mira që i ka vendi unë. Tash kam fillu ndikimi i grupit ka pasat e populatës, e për në atirin shumë shpesh
ose dërgojnë fotografi ose informata, thonë se e kemi parë lelek këtu tash së fundi, domosht që ka qenë pak më rrall deri në tetor me pa lelekun në Kosovë. Ka arritë vëdësimi i tyre, kjo po na mban është më shumë atë forcën për me vazhduar me punën me grupin. Dhe le të themi se gjitha këto fotografi që po transmetohen gjatë kohës që po zhvillojnë bisedën janë të realizuar në Kosovë dhe në Shqipëri apo nga ju? Po, gjitha janë të realizuar në Kosovë edhe në Shqipëri. Disa mund të jenë edhe në Maqedoni, domthonë pjesën mos me ndatë po pjesën e shqiptarëve. Ka shumë fotografë si puna juaj në Kosovë ose edhe në Shqipëri tani sepse ju po funksiononi të tërë të bashkuar. Po e kam vështypjen, po besoj. Fillimisht e kemi fillu pak, tash ka fillu mu zgjat, mu zënu interesimi, besoj Arjani ma shumë në me... Po, Arja? Po, tem ka viti i kalum, ndoshta ka një përqinje shumë atë lartë, jo pak o shumë atë lartë, sepse, po them, promovimi apo metoda për me gjithë, se, forma, se si me promovu faunën, nuk ka qenë adekuate. Njerës nuk kam posë mundësi ku me i po, dikush edhe s'ka pas pajisje, tash i kanë mundësit edhe kanë fillu me na u bashkangjit edhe me i vlerësu. Unë po them që diku një 70% kemi më shumë fotograf si vjetë se sa vitin që shkoj. Kemi nga ato profilet që janë pak më tri, ka edhe gjininja femërore që është pak risi, që kanë fillu shumë me u interesu, si që e potencoj dhe miku jem Liridoni që tha në grup kanë fillu me i pasqyru njerës me dërgu pjestarët ndryshme të onitofaunës, pra edhe kafshë dhe shpez nga venet ndryshme me i postu në grupë, ja ku e posh këtë loj, a është i njohëtun, mandej ne arri me komuniku me onitolog, me i pytë se a ka qenë me herë, sepse edhe kjo në një farë forme, ne po bëhemi edhe shkenstarë. Absolutisht, është të ndërgjidur. Duke i njohët edhe lojët, duke ja u ditë edhe emrin shkencorë, sepse po thamë, kjo është vullneti dëshira e male. Nga viti që shkoj, kemi një numër shumë atë malë edhe i shala shpresoj që të vazhdojnë edhe më shumë në bashkangjitën neve. Në fakt, prej fotografive tuja, unë kam pa për kafsh, që se kam di që janë Kosofara ose në Shqipëri, duken egzotike për t'i partë. Shumë prej zoqve apo kafshve tjerë që i shojmë edhe në këto fotografi, edhe shumë të tjera që ju posojnë në tjetët sociale, duken egzotike. Ne nuk e dim se egzistojnë në Kosovë ose në këtë regionin tonë, këtej pare i afer. Ajo pak më hera që ishte, është lejleku i zi, emri shkencorë Ciconia Nigra, nuk është po ndo njëherë në Kosovë, pra është po vetëm dy vite me parë dhe është një ekskluzivitet, po menoj për neve, sepse është shumë i rallë dhe është specie në zhdukje. Në komunë, në Kamenicës, përdalim për i veneve tira, Liridon, Prizrenë nuk është po, ako? Liligu i zi, jo. Në morën është për momentin vetëm se në Kamenicë, është prezent. Kjo e bën pak ma ndryshë situatën të ashtë të ne, në morën sepse një specie që nuk shijet dikun tjetër, po shijet të ne, po është më rëndësi që po shijet në Kosovë, në fundë vëndit. Pra, kërë kemi postu, kjo është e aksizitet i grupet, ajo rëndësia, kërë kemi postu, në kanë pytë, sepse ne kemi bashkëpunim edhe me kolegë tonë nga Kroacia, Bosnia-Herzegovina, Maqedonia, Serbia, se mo me Shqipërinë, mos ta diskutojmë që jemi vlezër dhe me ata i diskutojmë gjanat për spari, kanë pytë se ku e keni fotografu, si është po, si qëndron puna e ti, është specie rallë dhe mon, edhe shumë specie tjera, mandej fotografimi i vitin e kaluar që kemi realizu në liqenin e Badosit të Shqiponis, Osprey, Eagle, Pandion Halia Etus, emri shkencori i saj, që është fotografu me peshk në dorë, ka qenë ekskluzivitet, ma dhe një speci ka fotografu Liridoni. Po, Sqeplugat. Sqeplugat në Kosovë, që nuk është... Në Divjak. Në Divjak. Po, që ka qenë karakteristikë se ne nuk në interesohen vetëm shpend që vinë edhe shkojnë. Po, në interesohen edhe një detaj tjetër që do mos ornitologve. A po folinizojnë troje tona, nuk po folinizojnë. Me një fotografi është vërtetu që kanë folinizu për jertë parë në Shqipëri. Atë fotografi e këmë realizu në Divjak, më ndekë kanë marë onitolog për i lokët, që si Sahariani në grupin me Shqipëni se konsiderojnë si njëna njështë që nuk e ndojnë. Edhe është gjuhë interesim, që kur njëtë për Shqiponin që ka pa Sahariani. Ka dhe shumë tjera që kemi bu për jertë parë. Nëse jo dokumentimit, pak të në fotografimi për e të parë ka ndodhë. E si i zgjedhë një vendet ku të shkoni të fotografoni? Fillimisht marim... Ja, sot ke kotë lirë pas emisionit edhe deldi ku për të fotografu, po si e vë gishtin hartë, ku shkon dhe pse? Tash kemi fillu me i marë informacionit edhe paka shumë e dim tash teritorit ku jenë, ku shkurrit ma shumë.
fillimisht kemi pyetë, sidomos biologët kemi pyetë më shumë, cili territor është këtu. Mandej kemi zgjedh ditën, e zgjedhim kohën kur më dalim fotografu, se jo gjithmonë mund të më dalim fotografu. Preferohet linja e diellit edhe po afër perëndimit është dalim fotografit më të mirë. Që nuk është e konsiderueshme si opcion për shumicën e njerëzve. Jo. Kohë e papërshtatshme. Megjithatë, kur po përmendim, ka shumë emra llojesh, edhe natyrisht shumë prej tyre, sikur e tham, nuk është se i njohim mirë, apo që e dim se kalojnë ndaj pari, apo jetojnë ndaj pari, paktën për një periudhë të vitit, i bie që puna që ju po bëni është e rëndësisë kombëtare dhe shkencore për vendin. A e shek kush interesin, apo a e shek kush mundësin që ju, ku e di unë, kjetë reguluar kjo puna që e bëni ju? Për punë shkencore, për publikimet ndryshme, me fakultetet ndryshme, besa, apo institucionet shtetërore. Si është raporti ju me profesionistët, apo le të themi byrokratët? Në fakt, ne kemi pas takime të rëndësishme me aktert ndryshme, cilët kishin mund kontribuin për rëndësin e në përgjësi të punës që e bojmë ne. Ma herët kur e cekull i ridoni të puna e folenizimit, diku shtot po cila është rëndësia e kësaj ngjarje sot. Është rëndësia sepse ata nëse nuk thejen për të folenizu këtu atër nuk kanë gjetë ajer të mirë, nuk kanë gjetë kushtet duhura dhe kjo na bën neve të shqetësohemi. Domo kjo është puna e shkencorëve e ne informacionit i bartim nëpërmjet fotografisë. Ata na pyetin neve shumë shpesh ku i keni bërë këto fotografi. Mandej, databaza e tyre e me merë si shumë serioze nëse për shemull, vitin që shkoj ka pos vetëm, zdisë shumë pak lojet folenizimeve të lejlekut të Shqipëri, krasi me vitet që kanë shku, kretë kjo si pasoj e ndotjes e liqeneve, ndotjes e lumenjve, sepse ata nuk kthehen në një vend ku kanë ndotje, sepse aty e gjenë ushimin. Po pra. Prandaj ne duke i marrë këto pika shumë të rëndësishme, i kemi spjegu ministrit kur kemi qenë takim dhe aktorëve tjerë, ornitologëve që bashkë me neve të komunikojmë me shkencëtar, po edhe me njerëz të rëndësisë cilët kishin me rujt këtë biodiversitet, ka qenë një rezultat mjaft pozitiv, për shembull herën e fundit me ministrin që i kemi lutë që të futen fotografitë tona në librat e biologjisë, pra të kenë mundësi nëzënëse të shojnë fotografit tona në librat e tyre të biologjisë. Mande kemi kërku që të futet lënda e ornitologjisë si lënd shtes në fakultetin e biologjisë, apo po. Nuk është se s'kanë shpreg interesim, nuk mund të ankohen, por hapa nuk po ndërmarin. Në më thonë, neve na duhet hapa konkret për të na ndihmu në letë themi në hulumtimin e specieve të ndryshme bashkë punim me ornitolog. Një njeri kësha vequ, rosti fundit për shamull ka qenë shpërndarja fotografive tonë në përmjet ministrit Klosi, që në kash në Shqipëri, ndërsa unë nuk mund të amas e falenderoj një njeri nga institucionet shtetërore në Kosovë që në ka përkra jashtë zakoni shumë, është ambasadorja Vlora Qitaku, të cilës jam mirë njësë deri sot ekzistojnë kjo botë për punën e mrekullueshme, po mënoj për promovimin që i ka bo grupës, punës, herën e fundi ka kërku edhe ndim shtetërore për të nëndimu, për të kriju një databazë, për të bartë sa ma shumë informata, sepse janë të rëndësishme e thash për me ditë se ku jemi në aspektin e rujtjes të faunës, të natyres, në përgjësi, mos dëmtimit ekosistemit, ne e dim në përmjet këtyre shpendve, dhe më thonë, në përmjet numrit, në përmjet lojeve. Shëmbëlltyra mira asaj që po ndodhë në natyrë, në përgjësi, dhe ne kemi rëfyrë shumë shpesh për ngjarje në botë, kur shteti kërkon, paguan njerë që dalin, dokumentojnë, apo jeton filan kafsha, apo jo, në ato troje. Këtu po bëhet kjo punë, morim shpëndarje të fotografive. Edhe disa like, azumet. Si po i promovoni fotografit të e? Momentalisht të kemi vetëm në përmjet grupi që kemi në Facebook, Wildlife Albanian Photographers, edhe në për profilit tona në Instagram, Facebook,
edhe dikush kush për shembull ambasadorja këto që përshëndon. Por ndryshe mund ta lëshojmë vetëm këto derisa të sigurojmë mjete për me funksionuar më mirë. Ekspozitat ishin nisi një opcion i promovimit punës tuaj? Po, një prej ekspozitën e parë kemi pasur në Shqipëri në Divjak. Ekspozitën e cilën e kanë organizuar atje. Ekspozitën e dytë kemi me mbajt këtë shtunë, që është ekskluzivitet për juve kjo, bashkë me tri organizata tjera, që janë Kerci, është Termokisi edhe Eko Viciana. Bashkë me këto kemi me organizu domon ekspozitën e parë në Kosovë. Ka më mbajt me fillimisht me ma pak fotografi, se përshkak të mjetëve, këtë kemi me bo me mjetë gati që personale. Besoj që do të kemi mundësi ta përcjellim edhe të shohim pra me qënë se tani shpejti që në ka... Jeni të fëtuar, zështë faleminderit, faleminderit shumë. Por edhe për të folë edhe për diçka tjetër, për artistin është rëndësishme që të jetoj, ose të pak të në taket një knatësi se fiton prej punës që e bënë. E shini ose opcion shqitje në fotografive? Po, për të nëse ka interesim për këtë gjë. Po pse jo, për të eksistu, ne du të me bo diçka për me vazhdu. Këto mjetë e kushtojnë edhe neve na duhet në të ardhmen investime tjera. Ne shpesh, jo shpesh, po tash momentalisht është na mungu një dokumentar që kishme qenë ekskluziv në këtë rajonin, po të kishim pas kamera. Po të kishim pas kamerat mirë, është tjera, jo kamera si këto, këtu janë për fotografi, mund të bojmë një gjirim shkurt, po nuk janë se mund bosh të përcjellësh për shembull, leta morim shembull Lejlekun e bardhë, nga momenti i këthyrjes në fole, me përcjell qelin e vezve, rritin e të vezve dherin fund, ose dhelprën, ose nuk e di cilin loj tjetër, dhe më thoni nuk kemi asë mundësi, po në tarmen është prej projekteve tona nëse kemi mundësi financiare. Gjithësësi se ne do t'i shesim disa fotografi, pse jo, ata që nga kërkojnë, por nuk është momentalisht se kemi atë mundësi. Tash e din, se është pak problem, sepse nuk ti njerës shumë e vërsu tash këtë lojtë fotografisë, nuk është se ka kërkesa si kur fotografi tira që në ekskluzivisht komersializm, dhe më nuk është kjo, po kur të kërkohet dikun pse jo. Këtu nuk është edhe se të huajt i kërkojnë, se zërë që interesën kujtë qëfarë shtazë po e to kanë në Kosovë ose në Shqipëri, dikush prej të huajve kanë përshtypjen, po së nëse është shumë i dashuruar. Nëse dikush prej të, jo po, ka prej tyre për shambull që e marrin një specie dhe kanë për shambull flamingon. Po. Nëse e shetë një fotografi, dhe bon e flamingon e ka si të sistem, si kur dikush që i do shtëpit, e bukur adhe i le për dekor në dhomë, dikush i do në pejsozhet, dikush do i potret së tjesht e regulon dhomën me këto fotografi, ka për e tyre, po thamë që një jashtë Kosovës, nuk po thamë Kosovë, që po thamë i kam për shambull pik dopt flamingot dhe paguj një fotografi flamingot shumë shtrejt nëse arrin me bo. Ose një specie tjetër, së më rëndësi. Po lëritën? Po, momentalisht, kërëmi taku në, se Arjani nuk ka qenë takim, në Shqipëri ishën një organizatë, me qësë ne jemi themelu shumë vonë, nga ka përëntu që në talmën, kër asaj duhet fotografi, ka me i marë prej nesh s'pari, pas taj me kërku për i dikuj tjetër. Këtë mbështetje nga ka në ofru, që besoj që i kam hurrit kjo. Po, uroj, se veç arritëm në përfundimin së bashku që rëndësia punës që u përbënë është e madhe, për dokumentua, për të pasë të cilat kafsh, apo ende në këtej pari, cilat jetojnë të ne, cilat kalojnë në përmjet vendit tonë. Kështu dalim të diçka që do të apërmpyllja bisedën, me qënë se ka mjaftë për të folë. Letë ta quajmë një loj turizmi safari në trojët shqiptare. Nga to që ju shini, kini shëtite, kini pa male, bjeshk, liqene, zbësoj që kam bëndo një gjë pa shkuar ju. Mund të imaginohë diçka atilë? Unë e kom pa, edhe është, do mon, në trend botërorë është kjo lojë turizmit. Ta është besoj që ka me fillu shumë, si do mos kjo grupi unë ka ndiku. Mujna me marrë është edhe si shambull, e kemi Divjakon që i kemi bo atë shumë ekskluzivitet, që nuk kanë ditë për para asë kusht Divjaka, asë nuk kanë imaginu që ka atë shumë shpend aty. Besoj që Arjani mundet me... Po, unë e shpesh kom kërku, kom kërku një park nacional me bo. Për shambull, nuk mund të them se kemi me bo si Yellowstone, adhe nuk tash ondra me po është let, po ne
do të shku ofër realitetit, domethënë, po për shkak rrugova i ka potencialet e mahnitshme për të bërë një park nacional. Ju dini se është tu Blinaja, apo nuk i përmbush kushtas minimale për të qenë po më një si destinacion i dur për vizitor, na duhet diçka më shumë, jo vetëm se derrat edhe drenushat, jo, neve na duhet edhe dhelpra, edhe ujku, edhe shpend tjerë, dhe më unë mendoj që rrugova, pra në aspektin sepse rrugova ka pak më shumë, ka ofë sa shpez. Po. Tash, ne du të bëni ndarje, për shumë ona e Kamenicës ka më shumë shpez, Prizreni ka më shumë shpez, dhe më unë me gjithë një pjesë mirë ku këshim me bo një park nacional, se o shumë e mundur të ne. Po kjo nuk bëhet, deri se nuk ekzistojnë ligjit e repta kundër gjyëtarëve ilegal, kundër atyre që vrasin pa mëshirëshëm. Për shembull, shekullin 21 duhet ditë numrin e kufizum, një numër që shumë pak i vogël i drenushës, i dhive të egra, reçebullit. Frek, një kolegë joni i kishë postu ku i kanë vra, i kanë masakru. U kjo për shembull na tmerron neve, domthonë ne vazhdimisht po kërkojmë që nuk e kemi një atë ekskluzivitet, nuk është kaq shumë që ka me bollëk, sa që po dilni me vrah. Po. Lena bre, ta krijojmë një mundësi, ta bëjmë një park nacional që ti tërheqim me turist që vijnë këtu me javë për ta pa këtë vend, domthonë i kemi mundësi, na tash diçka jemi të bë. Ju i lutëm shtetit dhe njerëzve vullnetit mirë që vetëm se të na ndihmojnë, domthonë me këtë çka kanë mundësi. Unë uroj që ju të keni vullnet në radhë parë, që ta vazhdoni këtë punë që po bëni, deri në momentin e krijimit kushteve që ta bëni punën ashtu si kurse duhet, të motivuar dhe duke arritur të funksiononi materialisht nga puna që ju bëni, që shumë e rëndësishme për profesionistin. Këtu pajtohemi dhe për mes punës tuj të shohim se kafshët po na shtohen e jo po na mungohen. Me shpresën që nuk na shkatrohen e nuk mbesim pa minus një loj në Kosovë. Shumë faleminderit që erdhët. Dua të jem me një stëmër të grupës Radio Televizionit 21, juve, Lorik, Edonës dhe krejt tjetë që na keni përkra dhe po vazhdoni non-stop, naftoni për të promovu këtë punë dhe po mene që pjesë e krejt këti suksesi jeni ju, Radio Televizionit 21, dhe sinqerisht ju faleminderoj në emër gjithë pjestarve të grupit, në emër të gjithë dashamirëve të faunës për punën që po bëni. Shumë faleminderit, jo vetëm kënaqësi, por edhe obligimi joni. Shumë faleminderit. Miq të nderuar, folëm me fotografët Arjan Mavriqi, Liridon Shala për punën që ata po bëjnë, bashkë me shumë kolegë të tyre në Kosovë, në Shqipëri e në të tjera vise që banohen me shqiptar në Ballkan për të dokumentuar, për të fotografuar kafsh të ndryshme, shpesë të ndryshme, por edhe bimë të cilat kanë hapsirën e tyre të jetesës këndej pari ku jetojmë e frymojmë edhe ne. Në këtë kohë kur kafshë të ndryshme po zhduken në botë për arsye nga më të ndryshmet, e natyrisht edhe ne si pjesë e botës po i humbasim lloje të ndryshme të bindve të kafshëve në përgjithësi. Me shpresën që duke i dokumentuar këta, ato që jetojnë, edhe ne do të jemi më të kujdesshëm për t'i mbrojtur. Vazhdoni të jeni me këtë magazin televizive. Është çasti për marketing dhe për falënderim atyre që bëjnë të mundur këtë emision përmes reklamave të tyre.